Përshëndetje, përshëndetje miq. Ja kthehemi shik ku morën këti zotni se me thonë drejtën gjithë Shqipnia, gjithë Kosova këtë e donë. Respekte, doktori më njëri shpirtrave edhe i mendjeve. Faleminderit për vizitën edhe më jam bërë gjelon sepse më ka marrë gjithë audiencën e vitet e ti është bërë faktor në media shqiptare. Jo, kjo e menjes, në fakt, doktori menjes e shërren, po te edhe shpirti edhe mune na me shku. Për menjen e kemi lon këtyne që i kanë penë në dorë. Vazhdoni ndiqeni se kemi surprizat të tjerë, si do mos më kapë me shku. Hale mi që urojmë shku me këti djallit. Faleminderit. Ka ardhë për me zgjati qik atë kohën që duhet jetë me Big Brother në Kosovë. You're back here.